Po për vetë profesionin e aktorit, sa i mbrojtur është në Shqipëri? Po nuk është, po shikoj, në Shqipëri nuk është i mbrojtur askush me përjashtim të të pushtetarëve të lartë. Ata janë gangsterët, ata janë krimi, ata janë trafikantë të drogës, ata shkelin kushtetutën, ata shkelin ligj, ata të fusin policinë katërt mjesit si të jenë serbë, jo shqiptarë, ata të nxjerrin me gaz nga shtëpia, ata janë më të mbrojturit. Sepse i mbrojnë ata që duan ta shkatrojnë këtë vend. Ata që nuk duan më ta shohin shqiptarin në Shqipëri, të shpopullohet e tjerë.